shku. Mirë po tash pushimet më shumë kryen veri, më thënë... Në veri, Po, në Velipoj, Shëngjin. Po, sepse është, të shiko, janë plajë më të thjeshta për fmi, për familjar, sepse janë plajë me rërë edhe të sheshta, se jugu është pak problem. Edhe e di që shumë tash kanë ndalë shumë në malin e zi, sepse kanë qenë në lqenë, mirë pëlqini kanë bet i njeti, si para 30 vitës. Po, e ndrojnë destinacionin e malin e zi? Kanë fillu me ndru destinacionin. Në Turqi, e falëm, jënë ato luksoze, hotelet, mirë për nuk është se fillon monotonia ditën e dytë. Në mira e ushqimit, ato kuzhinat, ku du është dresh vetë. Mirë po ka qenë një mundësi shumë e mirë për shkak të rezikut në këto dy vitet e fundit në Turqi, që tritet edhe dvinë më te për pushus. Edhe unë, po them, ku do që jam bëj përpjekit t'i bindet, ju tregoj sa po isha duke këthy nga Amerika dhe pata një qift hebrej të Amerikës dhe ata bënin pushime. Tha, jemi duke shku në Prag, të marim një anije dhe të shetisim në për Evropë. Dhe në pysim për nga jam shumë pak din për Kosovën dhe përmen dhe ata fanë do të shkojmë, e para, përshkak se që ditëme se si gjatë luftës dytë botërore, vetëmit njën që na kanë ndimu. Kanë brejt hebrejt. Mirë po thot, edhe i tregova këto fotografit e pushimeve të mija dhe ju thash që mund gjenje dhe online nëse do një të bëni rezervime dhe pse gogja problem si vjetë ka qenë. Mund dimoj mero bazët ma gjenje vend, sëpse nuk ka qenë shumë bështirë, po. Mirë po me gjitha